Çadıç kal profetim ka urdhëru, kush vdes? Pa imamin e kohës, ka vdekë si në kohën e ignorancës. Fatime i thot, o babë, kush është imami i kohës, prijesi, lideri? Thot është burri ytë, imami. Ky hadith është të gjitha burimet e haditheve, edhe të synit, edhe të shia. Tash, qësh mundet, 1400 vjetë nuk janë shumë, apo kuptan? Është shumë keq që i kanë djegë, si kanë rujte, e i kanë të Pas bu, pak të nëzë. mas 200 viteve, i kanë të bu, kjo është e keqja. Ta dhe unë se pranoj. Po, pse more se kanë pyt familjen e profetit që ata i kishin pas këto hadithe? Iqbale. Besoni i kanë pas këto hadithe. Iqbale, po. Kërkush se ka pyt Imam Aliun, a ke shkruajt ndaj sen? A e lexuatën prej Jam librit të dakord. ligjërat?